Ndërkohë, në këto momente do të flasim për krimin e rënd që ndodhi një ditë më parë në një azil privat në kryeqytet, ku një i moshuar goditi me bastun duke i marrë jetën shokut të tij të dhomës. Të dhënat e para bën me dije se të dy vuanin nga skleroza. Ndërkohë, në orët e pasdites së djeshme ka pasur zhvillime dhe në drejtim të stafit, dy kujdestare janë arrestuar për moskallëzim krimi. Por më në detaje për këtë ngjarje mjaft të rënd dhe mundësitë për ta parandaluar atë, do diskutojmë me gazetaren e Top Channel Anila Hoxha, e kemi në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë. Anila, përshëndetje. Përshëndetje, Dafina. Së pari, a janë zbuluar arsyet e mundshme se pse çfarë shtyu të moshuarin të godiste shokun e tij, apo tashmë është e konfirmuar që vuani nga skleroza dhe në kushte të tilla nuk mund të presim një shkak? Dafina, si shtatë dhe ju në krye të herës, të dy, edhe autori edhe viktima, vuanin nga skleroza, dhe për këtë arsye, deri në këtë momente që unë po raportoj, krimi mund të konsiderohet i lidhur ngushtësisht me problemet shëndetësore që kishte autori. Ai ka deklaruar në mënyrë konfuze dhe të shkëputur, pikërisht duke thënë njëherë, në fillim ka thënë, pra autori, zyrtarë i 78 vjeç, në fillim ka thënë që e godita sepse ai hyri në pronën time private, e më tej ka vazhduar duke thënë sepse ai më bullizonte, më zinte rrugën, e kështu me radhë, por gjithçka lidhet me problemet e tij të shëndetit. Zyrtarisht, Prokuroria e Tiranës nuk e ka dorëzuar ende dosje në gjykatën penale dhe nuk ka vendosur ende se çfarë mase do të kërkoj për para gjyqtarit që do tjetë i gatshëm për masën e sigurimit personal. Jo vetëm për shkak të moshës autorit, por më së shumti për shkakun e problemeve shëndetësore që ai ka dhe pikërisht për shkak të sklerozës dhe mungesës së ndërgjegjes së tij, dhe siç e thash në fillim, duke qenë se ai vuan nga ky problem i sklerozës, do të ketë një diskutim midis grupit të hetimit, pavarësisht krimit të rënd dhe vrasjes së Virgjil Veshos 82 vjeç, që natyrisht që akuza do të jetë ajo e vrasjes me dashje, por për shkak të problemeve shëndetësore ka ende një dilemë mes anëtarëve të grupit hetimor se çfarë do kërkojnë ata në gjykatë. Natyrisht, mëtej kjo problematikë do të takojë edhe gjyqtarit të masave të sigurimit personal, që për sa kohë nuk është dorëzuar kërkesa, nuk dihet ende nëse masa do të mbahet ditën e shtunë apo të diel, dhe do të ketë sërish një diskutim se ku do të mbahet i moshuari, për sa kohë ai është me problemet shëndetësore të sklerozës. Është bërë me dije, ajo që dihet është se grupi hetimor, jo vetëm i sektorit të vrasjeve, por gjithashtu edhe agjentëve që mbulojnë territorin ku është vendosur azili privat, është pikërisht se është administruar jo vetëm me kamerat e sigurisë të vendosura në azilin privat në Tiranë, por gjithashtu edhe me dokumenta shkresore për protokollin që ndiqet nga infermierët dhe nga stafi i shtëpisë të moshuarve. Pra, sepse dy të moshuarit, dy ata të sëmur, nuk janë kontroluar vazhdimisht mbasi nga interesimi dhe nga kontakte që unë kam patur edhe gjatë ditës sotme, ka një protokoll të kujdesit ndaj të moshuarve në këtë azil privat dhe jo vetëm, mbasi turnet janë të ndara, fillimisht shumica e stafit që janë kryesisht infermier janë të vendosur në turnin e paradites, ndërsa në turnin e natës kryesisht janë të vendosur tre infermier dhe ende vazhdon e paqartë se përse detyrimi dhe kushti i të punësuarve edhe në turnin e natës në shtëpinë të moshuarve është që ata vazhdimisht ti kontrollojnë të moshuarit për sa kohë, pjesa më e madhe e tyre vuajnë nga probleme shëndetësore, kryesisht nga skleroza. Dhe mbetet e paqartë se pse nuk ka patur një raportim efektiv dhe një ndërhyrje për të shmangur pikërisht të incident që siç raportohet dhe siç dyshohet, autori Zydishehi, një historian dhe një shkrimtar i njohur, dyshohet se ka sulmuar të ndjerin Virgjil Vesho në gjumë duke e goditur me një send hekuri që mendohet se është një bastun ku i moshuari mbështetej. Nga ana tjetër, ka patur gjithashtu të dhëna dhe për këtë arsye gjatë orëve të mbasdites të mbrëmjes ka patur dy arrestime të tjera.
Njëra prej tyre është shtetasja Nazime Mulla, e cila është kryeinfermiere. Ndërkohë unë lutem Dafina sepse kam një problem teknik me regjin dhe doja të kërkoja ndihmën tuaj që të ndryunit pak në audio. Patjetër, patjetër, unë do të cilë në vëmendje në fakt edhe arrestimin e dy infermiereve, po Anila sa të rilidhemi sërish, të paktën sipas policisë ata nuk kanë njoftuar në momentin që kanë mësuar ngjarjen e rëndë, por kanë tentuar ta kalojnë përmes si procedurë, përmes agjencisë funerale, ka qenë refuzimi i kësaj të fundit në momentin që ka konstatuar shenja dhune në trupin e të moshuarit. Është kjo përgjegjësia që kanë dy zonjat tashmë të arrestuara nga policia? Nazime Mulla, si thash, është krye infermiere, punon prej vitesh aty, është 31 vjeçe. Duhet të shikohet nga grupi i hetimit mënyra se si janë të licencuar të gjithë stafi mjekësor dhe infermierët. Pse e them këtë gjë? Sepse unë gjatë ditës sot kam patur disa takime me persona që njohin shumë mirë se si funksionon dhe si ofrohet ndihmë për moshën e tretë në këtë azil. Nazime Mulla është e diplomuar si mami dhe ishte krye infermiere. Detyrimi i saj si turni natës së bashku me Glesantina Saracin ishte që siç thash, sipas protokollit, të kontrollonin vazhdimisht të moshuarit për shkaqe shëndetësore që ata paraqesnin dhe që për të cilat ata ishin nën kujdes nga stafi i shtëpisë të moshuarve. Nga ana tjetër, bëhet gjithashtu me dije se do duhet që më njëherë mbasi kanë raportuar incidentin, ata jo vetëm të stafi mjekësor, jo vetëm të njoftonte qendrën shëndetësore, por gjithashtu do duhet të njoftonte edhe policinë e shtetit. Kjo gjë nuk ka ndodhur. Shtëpia e të moshuarve është e lidhur dhe ka një kontratë me një agjenci funerale me të cilën kryen shërbimet e ceremonisë mortore të fundit. Edhe për këtë arsye të dyja dyshohet se kanë njoftuar më njëherë agjencinë funerale duke paraqitur si arsye pikërisht faktin se ndjeri, pra 82 vjeçari, kishte ndëruar jetë mbasi ishte rrëzuar pra për shkaqe aksidentale. Në momentin që shtëpia funerale e ka tërhequr trupin e të ndjerit, ka vërejtur se ai kishte shenja dhune në kokë, për këtë arsye kanë kuptuar se nuk bëhej fjalë për një rrëzim aksidental apo për një vdekje natyrale dhe më njëherë nuk kanë pranuar që të vazhdojnë me pikërisht me ceremoninë edhe me gjithë pjesën tjetër protokollare që do të ishte ceremonia e lamtumirës, ku do të njoftojnë natyrisht edhe familja e të ndjerit dhe kanë kthyer trupin e të ndjerit pas. Pikërisht në këtë moment ajo që kanë parë dhe kanë kqyrur agjentët e krimeve të komisariatit nr. 1 është një intensitet veprimesh të kryer nga stafi i shtëpisë të moshuarve dhe kjo bazuar në kamerat e sigurisë, sepse të treja godinat e shtëpisë të moshuarve të vendosur në rrugën Alivia kanë kamera dhe duket shumë lëvizjet që kryen kryesisht në ambientet e jashtme të saj dhe aty ka veprime të stafit mjekësor të cilët kanë pastruar dhe kanë tentuar që të ndryshojnë pikërisht të vendngjarjen dhe për këtë arsye të dyja zonjat janë të dyshuara për veprime që fshehin të vërtetën dhe natyrisht janë arrestuar për këtë akuzë do duhet të përgjigjen për këtë vepër penale megjithëse secila prej tyre ka këmbgulur dhe ka insistuar se nuk kishin informacion se çfarë kishte ndodhur. Nga ana tjetër agjentët e krimeve kanë bindjen e plotë se ndjeri është goditur në gjumë pikërisht për shkak të humbjes së ju e dini që për shkak të sklerozës ka disa tipologji të personave të cilët vuajnë nga humbje kujtese dhe një ndër to është pikërisht nuk kanë një lidhje me personat që i njohin dhe nuk, në momentin që nuk i njohin ata mund të shfaqin edhe shenja agresiviteti dhe ndaj unë e thash në krye të herës Dafina se ka një protokoll në cilin do duhet të kontrolloheshin të moshuarit natyrisht jo vetëm me medikamente por duhet të shikoheshin vazhdimisht në mënyrë që të mos kishte e qartë një kontroll fizik të tyre por Anila qartë, a ka një rregullore të brendshme sigurisht do duhet të ketë dhe a lejohet që dy të moshuar me të njëjtën problematik, pa me këtë problematik sëmundje të qëndrojnë në të njëjtin ambient, të ndajnë të njëjtën dhomë. Pra, pritet që kjo të diskutohet për të shkuar më tej në një përgjegjësi penale edhe të personave të tjerë apo edhe administratorëve të këtij azili. Tani,
E thash në kryet herës që ka një regulore në të cilën, se cilin nga të punësuarit i nënshtrohet dhe i binde dhe respekton një kontrat të firmosur, ku flitet me detaje ju vetëm për oraret kur marin detyren dhe përgjegjësi që ka se cili, po dhe qëfar duhet të bëj. Kjo është aja dhe që do të thot, naturisht që ka një regulore dhe duhet fillimisht të shofim, naturisht që ka për të patur veprimet të tjera, është shumë herët për të thënë nëse do të ketë përgjegjësi edhe ndaj administratorëve të shtëpisë së të moshuarve, përsa kohë deri në këto momente që unë po raportoj, nën përgjegjësi dhe të dyshuara janë vetëm stafi dhe dy infermierët, konkretisht kryeinfermieria dhe infermieria, të cilat do duhet të ndiqnin rregullore dhe natyrisht do duhet të njoftonin njoftonin autoritetet përkatëse dhe jo të tentonin të fshinin se çfarë kishte ndodhur në realitet, se çfarë ka ndodhur më tej, nëse kanë njoftuar apo jo kryeinfermieria, nëse ka tentuar apo jo kryeinfermeria të komunikoj me administratorin e shtëpisë të moshuarve, do duhet që këtë fillimisht agentët e krimeve dhe sektori vrasjeve të zbërthejnë telefonin, aparatin e telefonit për të kuptuar nëse ka patur komunikimi disë dyve dhe nëse ajo ka raportuar apo jo ngjarjen tek prorët e saj apo fillimisht ka njoftuar agjencinë funerale. Këto janë veprime që kryhen nga hetuesit dhe ne nuk mund të parashikojmë se deri ku do shkojë hetimi dhe çfarë përgjegjësisht të tjera do të ketë në lidhje me këtë ngjarje në një shtëpi të moshuarish në Tiranë. Mirë, Anila, dua të kalojë në një tjetër çështje që ka tërhequr vëmendje, ka zhurmuar fort gjatë ditëve të fundit, arrestimi i këngëtarit të mjaft të njohur në Shqipëri, Noizi, por edhe një tjetër DJ për shkak se akuzohen në Kosovë se kanë dhunuar një tjetër djalë, një personazh të njohur në rrjetet sociale, konkretisht në TikTok. Pam vendimin e përcollët një ditë më parë, vendimin e gjykatës, masën paraprake të sigurisë, arrest në burg, tashmë pritet ekstradimi, pra sa i përket procedurave ligjore, çfarë pritet të ndodhë më tej me Noizin dhe DJ-in? Dafina, vendimi, si thatë ju, u shpall ditën e kaluar nga gjyqtarja e dhomës penale Tiranës, zonja Marinela Osmani, dhe në njoftim zyrtar vlen për të theksuar pikërisht një moment kur thuhet se gjykata teksa u lë të drejtë palëve që të drejtohen brenda 5 ditëve apelit për të kundërshtuar masën e sigurisë të konfirmuar nga gjykata e parë dhe drejtohen gjykatës apelit, ka gjithashtu edhe një moment tjetër ku gjykata shprehet dhe thotë se mos kompetencën dhe ja çon shqyrtimin e kësaj çështje gjykatës së jurisdiksionit të Durrësit. Për sa kohë pikërisht njëri nga të dyshuarit, Rigels Rajku, i njohur ndryshe si Noizi, e ka vendbanimin në pra e ka të raportuar në qytetin e Durrësit. Çdo të thotë, veprimi tjetër hetimor që ndoshta do të lidhet edhe me çështjet e ekstradimit të tij apo jo drejt Kosovës, do të shqyrtohen sipas njoftimit dhe reagimit zyrtar të zyrës së shtypit gjykatës Tiranë, do të shpritet të shqyrtohet nga gjykata e Durrësit. Po ç'është më e rëndësishme përpara se të shkojmë në fazën e ekstradimit dhe nuk ekzistojnë kushte ndaluese në cilat Shqipëria të refuzoi Kosovën për ekstradimin, pra për dorëzimin e dy dyshuarve të Kosovës, do duhet shikohet dhe veprimi dhe apelimi i tyre në gjykatën e apelit të jurisdiksionit përgjithshëm dhe cilat do të jenë motivet e tyre. Natyrisht një nga arsyet që ata kundërshtuan edhe gjatë ditës të kaluar përmes avokatëve mbrojtjes ishte pikërisht fakti se nuk kishte të dhëna sipas tyre se ishin përfshirë në këtë ngjarje të ndodhur në qytetin e Pejës, ku siç dhe ju u sulmua një tiktoker i njohur, megjithatë vepra penale për cilën është regjistruar në Kosovë bën fjalë për veprën penale të plagosjes së rënd me dashje. Aktualisht, të dy të dyshuarit janë dërguar në ambientet e paraburgimit dhe do duhet të presim fillimisht vendimin e gjykatës apelit, apelimin dhe kundërshtimin e avokatëve tyre dhe nga ana tjetër natyrisht që autoritetet e Kosovës i kanë dhënë në rrugë fillimisht procedurës për ekstradimin e dorëzimin e Rigels Rajkut, por edhe DJ-it Kraks drejt Kosovës. Njoftimi i parë që thot gjykata e Tiranës është se ky vendim pra i ditës kaluar, me arrest me burg për të dy ata, i njoftohet edhe Ministrisë së Drejtësisë që me njërë sa po të disponoj me materiale dhe të dhëna se për çfarë bëhet konkretisht fjalë, do duhet japë për mes marrëdhënieve reciproke, do të japë rrugë çështjes ekstradimit që sërisht shqyrtohet nga një gjykat e cila me shumë mundësi do të jetë gjykata e Durrësit, për sa kohë gjykata e Tiranës, ditën e kaluar thotë dhe njoftoi se ka shpallë mos kompetencën për çështje të vendbanimit të njëri prej dyshuarve.
Mira Nila, falenderit për gjithë informacionin e përcjell. Në fakt, në lidhje me rastin, mësohet se ka një reagim të krye prokurorit të shtetit në Kosovë. Si pas ti, zëdhënësi prokuroris në Peshë, Kodran Nikçi, është kërcënuar pas prononcimeve për rastin e dhunës në klubin e natës në Pej, ku akuzohet, dyshohet si përfshirë edhe këngëtari Noizi.